të gjithë, Albana. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Edhe shiko. Mirëmëngjes. Si më ke pritur? Si më kam pritur? Jo, ke mos thonë që e dihet temën që do flas. Po ma lëm me pak skenarin. Iku tani mbaroj ajo gjë. Po s'di ajo, nuk kishe pra përgatitur, kishe bënë një skenar që nuk e di? Po jam i gjatë të me veten tim. Jo vetëm ti më ndihmon, por dhe unë do sjell kafen, e shiko? Rrof, faleminderit shumë. E kisha shumë të nevojshme. Nuk jam si faleminderit. Nuk jam si faleminderit. Mirë. Vini aromë mirë. Aromë vjeshte. Aromë do thosh ti po preshkam aty brenda po. Jo, jo. Aromë mirë vjen edhe nga ty se me ngjyra vjeshte. Produktet që kanë në tryez, gjithë atmosfera këtu pak a shumë. Me të gjitha, me të por theme të gjitha, le të shtoj një çik vaj të preshi, që dhe unë të kem mundësin që të më zbutet preshi. Pra, kemi një lakror me presh, por, për t'i dhënë atë shijen e duhur, unë kam dietën, jako e kam dietën. Kjo është shija më e duhur që mund t'i jap një lakrori. Ke marrë mjellin e barë, të misë. Pa mund t'i them lakror, mund t'i them pacarok. Pacarok? Mund t'i them pispili. Mm-hmm. Pra në bazë të krahinave, sepse i them të gjitha këto, sepse unë nuk dua që të më thonë ambisat, dëgjoj kjo është lakror ose pispili ose pacarok. Jo, ne nga anotona lakrorit i kemi asaj me dy pecë që pjekim në saç. Pra, në mënyra të të ndryshme, të ndryshme kemi, a, kemi dhe emërtime të ndryshme. Një produkt sa e sa emërtime ka. E kemi dëshmuar edhe pra, me këtë zonjën tonë. Këtu që e kam quajtur lakror, sepse vërtet e ka emërtimin lakror, mua më duhet presh pjesa e bardhë dhe deri tek gjysma që është ajo pjesa jeshile e hapur. Bishtat jo, bishtat në shumë shumë mirë, i bëjmë tek supa, si kurse i bëjmë edhe qofte. Nuk më duhet... se janë visat të shkojnë ti masin me vizore, deri ku do prjetë presh, jo? Do ti masin me fëllëmë. Okej. Okay. Bishtat nuk i përdorim për lakror tjetër. Kam kosin, çfarë lloj kosto mund të keni juve? Me përqindje, pa përqindje, mjafton që tjetë erzeni, sepse erzeni kalon op këtu, të rezet djeli ku jam unë pikrisht. Ati, pra po më? Dje këtu, me energji të dur, me energji të dur. Qëfar nuk në sjell? Pra mund të keni me 0%, mund të keni me ndyrë, mund të keni pak kosi që pihet, që është më i hollë. Ja, pra, kemi gjithë shporta. Mjafton që tjetë i erzenit. Gjithë shporta që tregon të gjitha variantet, llojet që erzeni, vullmetit, pra, të cilat vinë në familje tonë, nuk ka shtëpi, nuk ka familje shqiptare që në frigoriferin e vetë, nuk ka pa bulmet, po kosin, salcën e kosit, qumështin u hëto erzeni, qumështin e paketuar ndryshe, që ka një proces pak më special, edhe në mënyrën se si pasterizohet. Erzeni ka dhe këtu. Ma ke bërë dhe me, e pashë ishte si kafe me qumësht. Mm. Gjithsesi, edhe për këtë pjesë të kafes me qumësht, edhe se sa kafe ti ose unë duhet të konsumojnë, edhe sa e shëndetshme është ajo, etj. Këto do të flasim pak më vonë. Tu më duart lart, tu më kap mat pasaj, do të dëgjoj sot se çfarë do të thotë për kafen. Po, kush është mit edhe kush është fakt? Po. Tani kemi miellin, vezët, e tam kosin erzeni dhe nuk largojmë nga pakos fare krip, që mua më bëhet kjo masa e parë këtu. Më bëhet kjo masa e parë. Do të shtoj. Te 400 ml. Se bëj këtë renditje? Bëj këtë renditje sepse është në e duhura, pra ndaj bëj këtë renditje. Dhe, për pjesën e si për me, që do t'i jap një lustër të letë, mua më duhet pak vez dhe pak o sfarë kos. Nëse ju dëshironi, nëse ju nuk dëshironi, qullin që do bëjmë, e vendosni edhe në pjesën e si për me. Do të shtoj të dy vezët, po ja të është edhe pak o sfare krip. Pak o sfare krip. E dini të orin kush përdor kripën. Vendosi edhe kapakun edhe zbutën ato me edhe një përzierje të lehtë. Nga kripa, nga avujt. Tu, kapakun dhe jemi në regull. Vezët. I përzijem pra vezët me kosin, një kos të plot, të trash. Në përzierje të mirë. Do të edhesh në pas të preshi? Mm-hmm. Pas të pjesë të urpak, apo jo? Apo është për pjesën e sipër me kjo? është për pjesën e për qullin. Okej. Okay. Tu
jo në kod kam lënë një pjesë tjetër sepse 400 gram nuk është masa e kosit që kam aty dhe prandaj un kam shtuar, dua ta shtoj pak më tjetë, më e lehtë, më light, zero. O, fa që preket paktën është me pak, me 0%, po, prandaj që ta shtoj kam lënë, që të bëj kompresimin e duhur. Do të shtoj masën e vajt. Sërish një përzierje dhe bëhet kjo gjendja likuide e lëngësht që unë kam këtu. Do të shtoj kaq kryp, pra nuk shtoj as djat as gjë. Se mund të bëhet dhe me djat. Patjetër që po, me djat, me gjizë. Sepse kisha idenë që kjo masa përzieshe pastaj me preshin e kaurdisur, apo hidhesh edhe mielli aty, thënë apo ka disa variante. Ka disa variante, ka disa variante. Pra ne gjithmonë zgjedhim dhe variantet që na i tregojnë recetat dhe më bukur në foto, në ekran, te ju. Sigurisht që shija është primaria. Do të shtoj. Por që edhe të jem pak estetikisht të bukura, na duhet. Ja. Kjo është ajo pjesa tjetër tani. Edhe këtu un plotsoj 400 ml e përzierjen. Do të shtosh edhe pak osfare krip. Miell misri i bardh kam vendosur. Pra e dua në formën e qullit. Pra, më del, do shëhet e pak të sfare, më del si brumë petullash. Gati preshta, që duan ata sa të zbuten. Të shtoj pak osfare. Piperin e zi. Piper. Ja dhe kjo punu bë. E largoj. U zbut preshi. E lë. Gati masa e qullit. Ndëtsin e vetë. Avash, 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 avash. Shikoj që tani besoj është fiks masa që duhet, masa e brumit. Brumit me mielin e mistrit dieta. E dihet që dieta është numri një në për prodhimin e mielit të mistrit. Këtu edhe shumë vite përpara, i pari që ka prodhuar këtë miell, cilësor me cilin vazhdojnë ambisa të gatuajnë receta nga më të ndryshmet, ke patur parasysh që gama e përdorimit të tij është mjaft e gjerë si në recetat e ëmbla, flasim këtu për ballokumet, pashtu edhe në recetat e kripura. Dhe le t'i përmbledhim tani të gjitha produktet në recetën tonë se si do ta gjeni ju atë në kanalin ton në YouTube në Rreze Dielli. Një lakror tradicional me miell misri me presh. Për brumin kemi përdorur 500 gram miell misri, 400 ml kos, 2 vez, 50 ml vaj ulliri, 5 gram krip dhe mbushja, 1 kg presh, vaj ulliri, krip, piper, nene xhik. Dhe vazhdojmë ta trazojmë në krahun e tij. Ja dhe këtu. Mos e na trova me rigonin. Jo, nene xhiku është, po unë se kisha marr. Shiko si doli sikur është si krema. Po. Po të duam ne, të japim një trajt tjetër, shumë mirë rahim të bardhat e vezve. E bim si marengë. Që të ketë atë trashtim. Shtojmë të verdhën dhe të ketë volumin. Ajo është pak më moderne. Dhe mua më pëlqenë që të jem të tradicionalja, por shumë mirë ato bëhen qofte. Bëhen shumë mirë qofte si forma e pankekut. Pra, duke ardhur, duke folur... Tani që është dhe sezoni, në vjesht, i preshit, kemi dhe atë variantin
Si që i përmonde ti, me qofte, me shumë energjik, me një kokër vez, me pak miel dieta, formojmë qofte dhe i skuqim në tigan. Dalin të shkëlqyra, i shoqërojmë pastaj me salcë kosi erzeni, apo thjesht me kosin erzeni, dhe e kalojmë një vakt shumë përshishëm. I kemi pas siel, ma dhe du të arikutojmë dhe një dit. Përse e kam siel? E kam siel sepse e kisha kërkes, prandaj dhe sova. E vendosim glug-glug, edhe pse nuk fundoset, nuk fundoset, sa si e preshi, por nuk dua që ti ja pesh vetëm në një vënd, për shumbull. Prandaj dhe bëhet hapja. Tani? Se është dhe me vështirë për ta për hapë. Tu, ja, unë e hapë. Pra, mbuloj të gjithë pjesët që unë kam. Le të largojnë. Marë një lukë. Sërish do të vendosim sa si brumi. Kam, si për, që do shtoj në nëzgjikun. E mbuloj mirë si për faqen, se të... Një aromë më të përqëndruar. Pra, si të vepruam tani me mbushjen, veproj me brumin në kremin. Duket si një krem pasticërie. Aq mirë është punuar, aq mirë ka dalë kjo pjesa e brumit. Pra, unë duat të jem shumë e sinqert me ju. Është cilësia e mielit që jep të brum. E, dëshmuam dje dhe me pitet, se ishte për të komentuar pitet aq voluminoze, fruta të buta, se si një gjerë. Ti postoj të djelë, ato, si mitet. Si mitet, më falë, se ta shpitet. Si mitet e djeshme, pra, si mitet e famshme që gatuam dje. Po gjithsesi, për recetat ju e dini tashmë ku t'i gjeni. Dhe nëse doni të dini ju, na bërë kjo goca sa si mitë të më dha. Me brumin e mbetur, dhe ambisat që në ndoj që ndje e din që gatuam dy palë brumrash. Një që të reguam procesin e punës dhe një të parazën më përpara, sepse i duhet ko brumit për të qëndruar, për të fryrë, për të marë volumin e duhur. Pra të gjithë këtë masë që unë kam, do të ashtroj që të kem mbulimin e duhur të... Gjithë masën. Tani nivellojmë dhe japim, imbulojmë gjithë si përfaqen ku ka mbushje, sepse kemi edhe një pjesës tjetër të vendosjes si për saj. Pra është kjo masa që unë trazova me një të verdh veze dhe me pak fare kos. Me pak fare kos. Ja e trazuam një e mirë, dhe t'ja vendosim si për... Edhe vajnë të marë pak këtu. Niki, ja një sekund? Shumë shumë. Për të mbajtur atë shtresën e sipër me të but, edhe pak këtë vaj ulliri, dhe me një luk e nivellojmë. Kjo ishte pra, ka që thjesht, një pako me miel dieta ju duhet, një kilogram presht, cilit i ka urdisni, i zbusni, duke i regulluar shien me krip për të zi, përgatisni sasinë e brumit me vez, me kos, me miel, e gjithë masa, krip, piper të zi, trazoni mirë e mirë dhe shtroni shtresën e parë të brumit në një tepsi, më pas mbushje, sëri shtresën tjetër dhe në sipërfaqe, kos dhe një të verdh veze. Kjo ishte receta, e përmendëm her pas here, besoj se dhe hapat që ndoqëm ishin lehtësisht të kuptushme nga se cila anvis që na kanë ndjekur. Një lustër në fund fare, bëjmë një pastrim. Ane mban, po. Buzët e tepsis dhe unë do të bëj dhe një përstritje të fundit të gramaturës. Recetën e gjeni në këtë emër, lakror tradicional me miel misri dhe me presh. Brumi 500 gram miel misri dieta, 400 ml kos, 2 kokra vez, 50 ml vaj ulliri dhe 5 gram krip. Për mbushjen, 1 kg presh, vaj ulliri, krip, piper dhe nenecik.
Kjo pra është receta jonë e parë. E kemi përfunduar, shpresoj që të ketë pëlqyer edhe të jetë një nga zgjedhjet që do të bëni qoftë sot, qoftë në ditët në vazhdim, për drekën tuaj apo për darkën tuaj, sigurisht që është një recetë që mund të konsumohet edhe në mëngjes, në vakte të tjera, mund t'ja jepni me vete, mund t'a merrni me vete në punë, mund t'ja jepni me vete fëmijëve, shoqërohet gjithmonë me kos. Apo kam gabim, me kos do ta shoqërojmë atë recetë. Me kos, s'kemi ku shkojmë. Shumë kur. Ne na duhet të sjellim blakrorin sepse ka përfunduar pjekjen. Është receta e parë dhe këto gurabijet erdhën aromë shumë të mirë këtu. Madje do t'i çojmë në pjesën sipër. Ja, një sekond. Gurabijet. Kështë lakrori me presh. Duket shumë mirë. Nga ngjyra është pjekur, do ta lëmë që të kulloj pak edhe ta servirim. Siç e tham, servirja me kos është mënyra e përsosur e kombinimit të shijes. Mund ta lini këtë byrek për vaktin e drekës ose për vaktin e darkës, kemi sjell edhe gjellën, po s'është e thonë që të jenë të gjitha në një tryezë. Ne sjellim disa variante, disa ide që juve të mos ju mungoj absolutisht asnjë vakt. Vetëm të ftohet pak sa. Atë thashë, të ftohet, të kulloj, shojmë edhe njëherë produktet që përdorë për përgatitjen e lakrorit tradicional me presh dhe me miell misri. Miell misri dieta, që merë dhe këtë ngjyrë kaq të bukur, do të tregojmë dhe sekretin asaj ngjyre. Kemi përgatitur brumin me 500 gram miell misri, 400 ml kos, 2 kokra vez, 50 ml vaj ulliri, 5 gram kripë. Pra, të gjitha këto produkte i kemi kaluar në një tas, duke krijuar një mas në formën e kremit dhe më pas, pjesa tjetër me kos dhe me vez është për ta vendosur në sipërfaqe në mënyrë që me të verdhën e vezës dhe me kosin, kjo sipërfaqe merr këtë ngjyrë të artë edhe shumë të butë madje. Në brëndësi pothuajse nuk duket fare preshi sepse janë dy shtresa me brumin e miellit të misrit dhe në mes është shtresa e mbushjes e preshit. Aman se nuk na lën dhe nepsi me vajs. Ja, e servirim tani. Nuk na lën. S'na lën nepsi. E provojmë një tre këndësh dhe tregojmë edhe pjesën e brendshme. E sigurt është, jo pak ku e sigurt që është pjekur. Dhe ndërkohë, në këto minuta që na kanë mbetur, na telefononi, mu zhduket sot. Dua të di opinionin tuaj për të marrë pjesë në e treta e vërteta, në rubrikën tonë që fillon së shpejti dhe do të jetë shumë kënaqësi. Dhe me shëzi po presim që t'ju njohim nga afër, si zotrinja ashtu edhe zonja, në një sfidë, sa bukur që e ke pre. A, lëre, po ti, po pse më le këta prisja unë? Tu është qëndra, si pas Alban. Qëndra është? Mesi. Qëndra është aty ku është rezja, dhe rezja e djelit. Dhe që si e ka afruar nga vetja qëndra. Ua, mo. Sa qëfar po bërë. Ua, moj, më bërë edhe me turp më bërë tani, shiko? Ja na servir një trekënd, është ta shijojmë. E dash këtë trekënd që në tjetë, ku e the atë fjallën tënde? Sepse kur ti servirim të trekënd, që një do jetë më i mafë, një më i vockëll. Ja, për shumë këtë, për ta japë ty këtë, të vockëllën. Në regu, më mjafton. Se je shëndetëshëm. Ta një shënë zetë, pritë. Mira, ju dhjetë që duhet të ftohet pak dhe të serviret me kostë të freskët. E di? Me ndë një parator. Me kujdes, dieta një kuptohet që s'ka kulluar mirë, të ta presim edhe pak. Êshtë apo nëzirë nga fura. Po që si në shtëpi që nuk nga durohet kur piqet lakrori. Dije që nuk e ka luksin si që ta kënë të tjerat. Vjen me mundim kjo në pjatë. Po, vjen si fëmija i parë, me mundim, urdhëra. Të lumshin duart. Ja pra, shifeni dhe shtresat, një shtres poshtë dhe një shtres lartë. Në brëndësi, preshi, që vjen dhe marrë ato aromën e këndshme të nene xhikut. Dhe përdoreni, sepse është një nga perimet e stinës tani, preshi. Në variantet të ndryshme të gatimit, mund tjetë një supë kremoze, që mund të shoqëron të përshëmu dhe këtë pse jo, një supë kremoze me presh.
krem, pra duke i shtuar sipër në fund fare kremit edhe një lugë me salckosi, preshi gjithashtu në gjellën, në buranin me presh, në lakror me presh, në lakror me saç për ju që e keni, në këtë lakror me miell misri, po në atë sallatën që përgatiten ullint, por ashtu si që është e konsumojmë, 90% ka në trupin e vet uj, plus shumë vlerat të tjera shëndetësore.